sa po nënshkru marveshje në shtëpinë e barë, një marveshje që është hap i madhë drejt normalizimit të plot të marrëdhënieve në mes të Kosovës dhe Serbisë, të cilat marrëdhënie të normalizohen me njohje reciproke në mes të dy vendeve. Amerikës janë dy çështje kryesore, dy pika kryesore të kësaj marrëveshje, sepse siç e dini marrëveshja është për normalizim të marrëdhënieve ekonomike në mes të dy vendeve, si hap i parë drejt normalizimit të plot dhe njohjes reciproke në mes të dy vendeve. E para janë projektet e mëdha infrastrukturore, ashtu si që kemi paralajmëru, para sa kohë, që përfshin autostradën Prishtin-Merdar, që përfshin hekurudhën Prishtin-Merdar, që përfshin studimin e fizibilitetit për hekurudhë që lidh Prishtinën me detin Adriatik, edhe mbështitet madhe financiar për ndërmarrjet e vogla edhe të mesme. Dhe gjithashtu, investimet në energjetik përmes sjelljes së gazit në Prishtinë dhe ndërtimit të termocentralit me gaz edhe rrjetit shpërndarës të gazit në Kosovë. Gjitha këto marrëveshje kapin shumën mbi 1 miliard euro. Financa të ofruara në dispozicion nga MCC, nga DFC, nga Banka Export-Import e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe ka zotim të qartë të presidentit Trump dhe administratës e ti që gjitha këto projekte të fillojnë së zbatuari brenda një viti. Kjo është zotimi që kemi marrë nga administrata e presidentit Trump. Dhe dyta elementi dytë qenësori kësaj marveshje është njohja reciproke me shtetin e Izraelit. Unë sapo e kreva një telefonat me kryeministri Netanyahu në prezencë të presidentit Trump dhe u dakordu e falendrova për gatishmërinë e shtetit e Izraelit për ta njohur Kosovën dhe u dakordum që ne me njëherë të vendosim marrëdhënie diplomatike në mes të dy vendeve. Dhe ne nuk do të vonojmë në këtë drejtim, sapo të kthehemi në Prishtinë do të ndërmarrim gjitha veprimet e nevojshme që sa më parë Kosova të ketë ambasadën dhe stafin diplomatik të plot, me kapacitetet plota në shtetin e Izraelit. Mendoj që kjo është një lajm i jashtëzakonshëm për shtetin e Kosovës, pas më shumë se 2 vite apo 3 vite të një blokade në njohje të re dhe në konsolidimin e shtetësisë ndërkombëtare, nari në ndërkombëtare, kjo mbështetje që vjen nga shtëpia e bardhë është esenciale për rrugtimin ton aty ku e kemi vendin, në familjen e madhe euroatlantike që është integrimin bëj antarësimin në OKB, antarësimin në NATO dhe antarësimi i plot në gjitha organizatat ndërkombëtare.